Mendoj përsëris edhe njerë se jemi fatlum që shtetë bashkuarat Amerikës, i aleati kryesor i shqiptarëve, dhe Maqedonisë, kanë interesim të jashtë zakonshëm që të në ndihmojnë të largohemi prej kësaj pike krizës. Unë mendoj se është një moment i volitshëm ku të gjithë bashku duhet të punojmë, të deblokojmë këtë situatë, tepër posgjatë, dhe do të shohim që brenda ditëve sigurisht kjo situatë do duhet të deblokohet. Me njëherë pas ardhjes së portës së Venezuelës, unë shkoj edhe marrveshja e Prishtinës. A mendoni që mund të ketë lëvizje çu konkrete edhe pas vizitës së dytë? Po është momenti, po tha përsërisë është momentum shumë i rëndësishëm që ta shfrytëzojnë gjithë këtë çështje dhe të bëhet deblokimi i krizës politike. Përndryshe shpresat do të humbin në tërësi nëse tash nuk ndodh kjo. Po, porosia kryesore dhe konkrete është gjithë punojmë që ta ndërpresim krizën politike të merremi vesh shkëmbëzëve.